Partia îmi dul fioca. Partia. Și asta a zis metra ca necăș. Pă mă făcurătoare, pă mă făs și cu oameni, în fali. E, a mui me, iar du durin și uchitea mă gângeu. Băsoi ce po, ai hancă o răd pușa multe? Se țile prioși că ne mai criu ca ne parti. Ce fără dăni eu? Edhe, ne prem tem că ne mai po. Pă, tă, tă, partia TikTok-ut. Partia TikTok-ut, cilë është premtimi juaj? Premtimi është që kom ishti, kom jam qëtë kemi ka në TikTok dhe me marë fare për TikTok-ut. Pej live, ta? Po. Edhe me shkep Luana. Edhe me shkep... Mirë, falënderit kryetarit, që pata emë në kryetari i PTT-s? Agoni. Agan? Agani, të shkrujnë ashtu se na vjen mas nejpër me aplikun këtë qëzë. Falënderit shumë! Falënderit. Mirë parti i hiqë, se më së vjallin shumë. Do më dhëmë partia e hiqit? Partia e jo. Qysh partia edhe njerë? Një përshëndes. Falënderit shumë, përshëndesim. Ka parti ma mirë. U kry, falënderit. U kry, shumë, përshëndesim, falënderit shumë. Po më fërë. PMH? PMF. PMF? Po, partia më dul fjoka. Partia? Qëta zës metra ka një tësh. PMF, kryetari PMF, së shukojmë në falj? Adonisi. Adonisi, shkojmë. Adonisi premton tushe gjdo 50 metra. Po, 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 gjushtë, gjushtë, gjushtë. Shumë, shumë bugër, besoj që heq Prishtinën e ki... Kështu, gjysën e Prishtinës e ki me vota. Pra pa vetës. Faleminderit shumë. Partia më dul flaka, bro. Premton, gjitho 50 metra nga një tush. Në mënyrë që të mos nga dal flaka. A vëdin, se është si reverse psychology, a? Që thujnë këta trit. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Hajde shkojmë me partin. A duhet që s'kysh me zgjedh partia? Jo, ti me kriju një, jo me zgjedh. Aha, me kriju një. A mëj me kriju për shamëll një grupë në Viber. Po, zdi sa mundet me të funksionu. E, a mëj me... Jardu përën që këtë e ma të nxon? Besoj që po. A i hanë kore të për shamëll të? Unë i hovë për e katë me mesh. Fajmë dire shumë të përshëndesim me kujdes rrugës, kujdes rrugës. Hajde, qau, qau. Hajde me rrugë. Hajde, hajde të më tu. Shkoj me terminatën tjetër, alo. Përshëndetje. Përshëndetje, hajde shkoj me një parti, kështu një krim partist letë. Partia anti-aksidenteve. Partia anti-aksidente, PAA. Po. Me kryetar Tolin, a? 4 aksidente, 34 ore, kur kanë asë Bangladesh hive. E, qëfar premtimi e ki për zjedhe? Ato që i kësa ndonë të vëzit shpejt për jetësit e kësa marë katendit. Okej, pra regula rigoroze në trafik. Okej. Po, po. Duar të rëgjiti për ty. Duar të rëgjiti për ty. Falënderit shumë, të përshëndesim. E bukur ishte, e bukur ishte. Jo, në partijës kanë veç është duve që apo në mëgu antartë e të edhe. Antarë të partia e me, për tazë të Kosovët. Po, po, bile zëdhën, me zëdhën. Po, bile mui me të bu zëdhën në sëto medjave. Po, mirë dhe, se po buëm shumë që s'ka elektorat shumë atërë. U kry, u kry. Dhët me bu falitone me këta tjetës. Mirë ki, mirë ki. Okej, po shkojmë, e kemi antarësimin e parë, emrin, në bi emrin, t'lutëm, numrin e letër nëftimet. Dritan shkruje. Dritan, okej, dritan, takuemi për kafe, bisedojmë pak ma gjërësisht rrëth dhe kontratës. Në rrëjnë të ba. Shumë fajnderit, përshëndes, qa, qa. Qa, dritoni u buëm me puna, pëshe. Po, ojtë, mu kriju një parti e mu qujtë FBI. FBI? Po. Si FBI në Amerika? Jo, në Kosovë. Fiset e Bashkuara i Lire. Fiset e Bashkuara i Lire? Po. O, qka... Qka premton të kështu me... Që ka pretendim një tarme me kriju një shtet si shtetet e bashkura të Amerikës me hinë konfederatë Shqipëria dhe shtetet ku jërë shqiptarët e muqujt shtetet e bashkura i njëre. Eduard Rëgitje për ty. Ja si t'inglën kandidati serios. Ja pra, me ide serioze, me ide qarta. Ja aty partia TikTok-ët, mësë bënja i gare.
Bravo, po më vëqen shumë zotni. Elashtë që u i lirë dhe Dardan. Qa është është? Që më që vitë shteti i lirë. Shtë bëjë. Votën ta me ki, edhe pse unë jam parti kështu konkurent, po votën ta me ki. Faleminderit. Edhe tytë, përshëndes. Përën mos u dërzoha pas vej. Ja, më të së në ku dërzohet. Kajtë. Na tri vota kina kajtë parti tonë dhe së mërë pra vetë. Na të e me ne votën tonë dhe qëve të të fa. Pa së s'ka lidhe se për vetën s'mon është me votu, ashtu kështu? Sa për dhite, sa për dhite kam që të të përtatë. Po donë me u antarësu në partin tam? Po. Mun është me u bua këshiltar, këshiltar i ofert. Këshiltar, ja po pritej, i lejë se po pritej. E po të sa përshë, direkt 50 euro për ty, shumë bukur po, a përshë njeri që ka i vëmendshëm. Të përshëndes, fa ndjeri shumë, s'ki faj që priton. Respekt bile për ty që priton. Partia e përtacve të Kosovës respekton prituesit. Wow, ja.